Shumë biznese harxhojnë qindra euro në reklama, por nuk e dinë as nëse po reklamojnë në vendin e duhur. Ja si ta kuptosh këtë gjë, pa agjenci marketingu dhe pa ekspert. Nëse pas çdo fushate reklamuese nuk ke klient të rinj që të shkruajnë apo të telefonojnë, do të thotë që po flet me publikun e gabuar. Nëse rritet numri i ndjekësve, por jo i blerjeve, atëherë reklamat e tua po të kushtojnë pa sjell asnjë fitim. Dhe nëse të duhet të paguash çdo muaj sërish për të dalë në dukje, atëherë sistemi yt i marketingut nuk po funksionon. Zgjidhja? Ndërto një sistem marketingu organik që sjell klient real nga Google dhe nga rrjetet sociale, pa paguar çdo muaj. Këtë gjë e mundëson Panairi Online, duke kthyer profilin tënd të biznesit në një pikë shitjeje që punon për ty 24 orë në ditë. Zbulo tani nëse po reklamon në rrjetin e duhur. Komento "Dua Panairi Online" që të bëjmë një analizë marketingu falas për biznesin tënd.